una cauri mahnit me pamjen në ditëlindjen e saj, habit prezenca e disa të ftuarve, pamjen nga festa. Ana Kauri ka festuar ditëlindjen e saj. Me një fest buzdetit ajo vendosi të mbledh shoqërin për të festuar së bashku këtë ditë të veçantë të saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Brunja seksi shkëlqeu me pamjen duke vërtetuar edhe njëherë se është nga femrat më të bukura të programit të dashurisë. Ajo që ra në sy janë të ftuarit, ku pam se me kë ka ruajtur raporte dhe shoqëri nga programi Ana, Tea, Fationi, Adheu, Ana 1, Bora dhe Olsa u pam në fest, ndërsa sa i përket lidhjes së konfirmuar prej kohësh, Ana vazhdon të jetë shumë misterioze. Përkundër interesimit as në fest nuk arriti të zbulohet djaloshi që i ka marrë zemrën, Ana Kaurit.